Duke e parë në murin e rrethues, unë nuk mendoj, mendoj që nuk do ketë probleme, nuk mund ta kalojnë të mur për të sjellë probleme në Shqipëri. Pastaj, nëse flasim për të drejtat e njeriut, nëse flasim për respektimin, sepse pavarësisht se janë në statusin e azilit, emigrantit e tjerë, duke menduar atë që shqiptarët në fakt kanë hequr në 2 dekada, mua nuk më vjen mirë që ky kamp ndodhet në këtë vend. Absolutisht. Por ne nuk e dim sa respektohen të drejtat e njeriut, dim historinë se si keq trajtoheshin emigrantët shqiptarë kur ishin në vende të tilla, kështu që nuk mund të mendoj unë që me që shqiptarët kanë qenë kemi ardhur në një pikë që do respektohen, edhe nga fakti që se dhe revoltat vinë nga mos respektimi i standardeve. Pra ti thua që ata diçka ka ndodhur aty përderisa... Po standardet janë ato, se mund ta shohim kështu që është e bukur nga jashtë, po si kamp. Po ne nuk e dim çfarë ndodh brenda në respektimin e tyre, në mënyrën se si u flitet, në mënyrën se si trajtohen, në mënyrën se si duhet të rrinë. Pastaj pothuajse është burg. Pothuajse është një burg i sigurisë. Burg i sigurisë ulët. Ti thua që ky është një burg me standarde që ka sigurisë. Kaq, kështu janë burgjet e sigurisë ulët nëpërbot. Në këtë lloj forme. Kjo është kaq, ne e quajmë kamp, mund ta quash çfarë duash. Sepse ajo që e ndran kampin nga burgu, ky është një burg i sigurisë ulët, përderisa atyre nuk trajtohen me pranga. Në momentin që revoltohen, prangosen se do futen në izolim. Ishin veçuar. Po janë futur në izolim, është me dhoma izolimi, është pothuajse i burgi një rangu më të ulët kur nuk përdoren edhe është një gjë e lirë. Kështu ndodh, po